Mund të jap një vendim as mish as peshk siç është bërë rëndom, vetë paktën ne kemi drejtën ta paraqyjojmë këtë gjë, ose të ndodhë ajo që ka ndodhur deri më sot. Ndoshta të kërkohet ndonjë plotësim dokumentacioni apo identifikim i autenticitetit të dokumentacionit që kanë paraqitur palët. Dhe kjo pasaj do të ishte përsëri një shtesë në humorin e hidhur. Pra mund të ketë shtyrje të një vendimarrje përfundimtare? Besoj që po. Po, kemi dhe nga ana tjetër KQZ-n që kërcënon që s'do regjistroj Partinë Demokratike në zgjedhje. Deri në datën 3 mars, kuptohet që deri në datën 6 mars më saktë, që është afati i regjistrimit të subjekteve. Por palët tona politike dhe fatkeqësisht dhe institucionet e kanë të përsëritur provën e vendosjes në dekikën e fundit. Nuk është rast për jashtë s'ky. Pra do ketë një vendimarrje, nuk mendon se do... Do të ketë një vendimarrje që do detyrimisht do të administrohet në kuadër të procesit, por nuk do të jetë zgjidhja. Po nuk mund të mbetet jashtë Partia Demokratike, jashtë zgjedhjeve. Pikërisht pra, këtë them, por mund të jetë... Nuk diskutohet çështja e qenit jashtë, por kush do ta përfaqësojë Partinë Demokratike? Dhe ky është problemi i madh që ka dhe që nuk e zgjidh dot Komisioni Qendror Zgjedhjeve, aq më tepër jo më kot them që kriza më e madhe për besueshmërinë dhe integritetin kësaj radhe i adresohet gjykatës.